Kryemadhi pas takimit me ambasadoren e SBA-s, ku zhgëlltiti lugën e çorbës së prishur do vjedh gjithë jetën. Ish kryetari i LSI-s Monika Kryemadhi ka komentuar takimin me ambasadoren e SBA-ve, Juri Kim dhe kreu të KQZ, Celibashi në shoqërinë e gjikmurit dhe tabakut. Gjatë fjallës e saj, Kryemadhi tha se ligji për financim të partive politike ka nevoj për shqyrtim, e ndalur tek financimi i ri rus. Për partin demokratike, ajo theksoj se kushdo që e ka gëlltitur çorbën e prishur, ka për të vjedh gjithë jetën. Më tej Kryemadhi tha se në takim nuk përmendën emra sa i takon financimit rus në vitin 2017, ndërsa komunikoi se do të hetohet. Financimet ruse në të gjithë jetën politike dhe ekonomike, sidomos në rajon normal që është bërë emergjente, ngritja e barierave të këtyre financimeve ruse. Mendoj që kjo gjë është ajo që ne kemi ngritur me kohë, unë kam 6 vite që e them për prezencën ruse në Shqipëri, megjithatë, më mirë vonë se sa kur. Sa i përket financimeve, mendoj se ka ardhur koha që të marrim eksperiencën e LSI-s, të dalin nëpër media dhe të bëhen publike. Ligji për financimin e partive politike ka nevoj për rishikim dhe rishqyrtim, sepse duke e bërë burokratike, stimulojnë parat e pista që vinë në mënyrë të fshehur. E përgëzoj takimin me ambasadoren e SBA-ve, mendoj se bashkëpunimi ynë të vazhdoj më tutje. Tani nuk përmendim emra. Di të them që ka një proces që duhet të hetohet, të dini që asgjë nuk rihet pa dalë. Kushe ka gëlltitur lugën e çorbës së prishur, ka për të vjedh gjithë jetën. Tha Kryemadhi.